Jo, dhe Malia, ti këtë investimin e Sazanit, si e shikon të Kushnerit, të dhëndrit të Donald Trump? Po, unë jam për këtë se ne pëndërëtëm shumë, jo strategi, jo mërëkja, ne jemi NATO të shumë. Dhe në që se ka interes strategik aty, ta nuk të lejo NATO, e bo NATO bazë të vetëm. Edhe po të thotë NATO, nuk me ndoj që të da kondrështoj një. Dhe shumë mirë që jemi me NATO, në djebit e skita i status, thash, falinderit Shteteve të Bashkuarit Amerikës, dhe në ndretimin e Clark, e komandë General Clark të NATO-s, ki ishte në atë kohë, ki bombardoj Kosovën, se përndryshe sot zëtë kishte Kosovën. Se dhe Kosovë, murën, kemi shiru në Kosovën. Oh, falim njerit asaj Amerike dhe Aleancës NATO-s kërë anë dhe akord kishë shpëtoj Kosovën. Se zdo kishë sot Kosovën, absolutisht. Dhe tjetra është edhe këtu në mburëmi, sigur kemi. Grekia ka ishë të dynjës, nuk e di sa ishë ka, po shumë. Ka 2-3 ki ka baza ushtarake edhe të NATO-s. Po i ka gjitha për turizëm. Ta shti, a i Sazan, unë nuk e di. Si jo, kishe një... në Itali, më falë, në Itali ishte Sardenja, kishte një cep që ishte një bazë atomike e Shtetet Bashkuame, ku suri i shullit mund të shfrytëzoj. E një ta gjë mund bete edhe në Sazanë, se është gjatë Sazan. Ta shti, a i Sazani, a i është një vënd i vdekur, a i është, unë kam qenë Sazan, për para 90, kemi qenë me gjerime, me kinë studi. A i është vend gur, s'ka uj, dhe mund, vend internimi, mund që. Ta mund vendit të minë, po ka qenë bazë usharare. Ta shi që të ta bëjmë në atë sazan? Ku ta gjenë që të vinë të investojmë? A duhet këtë transparentës? Po. A nuk duhet bëhet për klientelizm? Po. Po që në qëse bëhet një vënd turistik, modern, që tërhek njërës, se që ka hecë bota? A të e shumë mirë. Për qaj do? Ta ma shti vorë, atë? E ka majtë në Verogja 50 vjetë, ku që së filmojë? Jo, aqë më tepër, sot nuk ka kur sulmon se ti përbalë ke Italinë, një shtetë mikë, do më thënë që, asë e ka nërmend të sulmonë. Po, është ke kërëkikë e shantare NATO-s, kush do të sulmonë? Je në mes të NATO-s, je në mes të Aleancës. Në mes, pra, nuk ka sens, nuk ka sens, që ku ta gje, a e bënë, unë jam kundra Trumpit e kundra ati që Londrit Trumpit, onë që se është gjo serioze, që unë prapë nuk besoj që do të investoj njëri aty 2 milion dolarë, se është vënd shumë të rënë shumë i vështirë, nuk ka plajët në laje, nuk ka ujë, nuk ka edhe natyra është shumë e fatë, gurë më mashtë, ashtë vetëm për një pamje, për një ujë plajët, nuk e di, unë besoj që nuk do të realizohet për arsyt se do të shofin interesin financiarë, anë që se është pastaj një pastrim paraje, që në përmjet ty në emra dhe pastrohet paraja se aty me do në të tjetë dhe t'japin paraja. Jo, më falj, po nga troj gjo, kur janë këta emrat nuk quhet pastrim paraja. Po prapër, mi edhe këtu, mos këtu se këtu s'ka, jo. Edhe këtu ka. Më falj, Delawarein keni ju që e keni... Delaware, shtetit Delawareit është që ti mund të regjistrohesh, paraj fiskale. E keni mund zemrët Amerikës. Po e kanë kontrolë të si edhe këtu. Kanë vu kontrolë dhe këtu. Po mirë, në kontrolë e Kanada, se ti, më falë, nuk e dija e ma menë, ka qenë Zvicra në kohën e, kur ishte Obama dhe kërkoshin një informacion amerikanët dhe i thanë Zvicarianët që jo tha se ne kemi sekretin bankar. O i tha, si e ke halin, dhe du me hapesh informacionin, dhe se sekret bankar, dhe a ke për tjerët, nuk e ke për mu, dhe. Edhe hapen Zvicarianët e shkretës, ke qa përne, e ke për jasysh, nuk... Po, problemi është që këtu sigurisht... A, se mbaj mënd edhe diçka për Hagën, në Haga do të me, se Amerikanët nuk e njofin gjukatën ndërkombëtare të Hagës. Edhe Haga tha që do t'ju fusim neve në një juridikcionin tonë, dhe shkoj një admiral Amerikan i tha që ko, tha një qëfëse nuk doni që t'ju fusim prap në nuj, tha se që ka në nuj, ajo, Haga. Haga, po. Leni këtë mu habet, tha kapni në i tem tjetër me Miloševićin, me këta kam kumë që janë nga Afrika, po jo këndej, tha jo nga kuj krau këndej, tha se. Po këta në Hagë, qënë edhe Bushin, nuk e më mendi, i bombardojë Jugoslavijin. Oke. Po, problemi që këthejemi këto dhila për mu, le tjetë me investime për shumë, Shqipëria që ti jemi realista, ka një bump turistik, ka një zhvillim turistik. Edhe janë bo dhe gjonët bukra, me gjithë se unë ka kohë që s'kom kjenë, po janë bo gjonët bukra, i shokë televizor, janë bo këshu bujtina, janë bo do mënë këndër atraksioni,
Dhe terreni në Shqipëri e ka të bukur, kështu që pse bëhet sazani shumë mirë që bëhet. Edhe aq më tepër që nëse merr një kompani se aman që vetëm me emrin e saj do të paguash miliona dollar për të marrë emrin. Kjo është e vërtetë. Akoma më mirë. Akoma më mirë. Dhe teknologjia, zhvillimi sot i ndërtimeve njënën tjetër nuk mund ta bëjë një vet atraktiv që të jetë shumë i bukur, sa i si pozicion është i bukur. Kështu që s'ka asnjë gjë të keqe në këtë mes. Pastaj, a ka gjona që Rama i përdor këtë situatë? Po si më i përdor, çdo politikan i përdor. Pse Berisha nuk i përdor? Po dje po në gjojsha, unë kam ditë që dje po në gjojsha. Partia Demokratike në fillimet e saj ka marrë para cash, plus support, plus mjete, plus çdo gjë nga Greqia. Dhe vishin me çanta azamajtar, heroj. Edhe makinat i mori nga Greqia, ishte ndime qeverisë Mitsotakisit. Po pra, po, me Mitsotakisin. Se këtë ditur këtëma? Se këtë ditur kanë qenë sa gjipa Cherokee që i mori nga... Së kanë qenë u Shqiprinë atë kohë, se kanë ditë. Se këtë ditur, e? Po përstaj, pyta dhe mifën tim Gavrosh Levonja dhe ma kalzoj zakë se që kanë do. Po, ka marrë, është e vërtet. Ka marrë nga Mitsotakisit. Azemi ishte këshu, më i mirë pritur i Greqi, a i nacionalisti madhë. Më i mirë pritur i, plus ki vite me pare kesh. Ka edhe dyshime sa ato pare kesh nuk i merte kot, po i merte se qote ca gjona aty. Po sigurisht nuk tjep kot as flitet, unë nuk e di flitet, po flitet që ka quar rjetin e zbulimit.